policia serbe Milošević. Turp për ata që hapin të urdhë. Po u ata shqiptarë. Se për prej kupolisi unë them ka vrar 1400 vetë tim thua, një me shfar paradoksi. Dëshmor të kombit. Edhe kriminali ndaj kombit shqiptar vjen. Para, vazhdoni para, shuro. Vazhdoni. Të lutem vazhdoni. Ka vrar shqiptar. Turp keni. Turp keni të vaguarin e taksat tona. Pa të çuna, vazhdoni para, vazhdoni para. Komandant komandantu që kësë të fundi kriminali mërë turp ju vimër. Turp ju vimër. Edhe këta mbrojnë atë kriminali. Turp.